injection inside. U vu në qendër të kritikave që nuk e ndali presidentin amerikan Trump, ndërsa ky i fundit kërkonte që shkencëtarët të studionin injektimin e dezinfektantit në trup si një formë për të luftuar koronavirusin. CNN shkruan se Deborah Birx, koordinatore e task forces për COVID-19 në shtëpinë e bardhë, një fizikante dhe diplomate, kompromentoi edhe detyrimin e saj ndaj shkencës, kur në të kundërt nga çfarë pritej, justifikoi deklaratat e Trump duke thënë se ai thjesht ka mënyrën e tij se si e përpunon informacionin në zë të lartë. Kamerat e fokusuan duke shprehur habi dhe siklet nga deklaratat e Trump mbi injektimin e dezinfektantit apo përdorimin e dritës ultraviolets kundër koronavirusit, gjithsesi ajo zgjodhi të ketë një komunikim me mediat një ditë më pas për të sqaruar deklaratat e presidentit. Por Birx nuk e doli të përgjigjej pyetjeve të drejtë për drejta të gazetarëve lidhur me dështimin e shtëpisë së bardhë për të siguruar një infrastrukturë të besueshme kombëtare për testimin e qytetarëve, gjë që ngriti akoma më tepër dyshimet mbi besueshmërinë e saj. Sjelljet e Birx tregojnë se zyrtarët e lartë të administratës shëndetësore po vënë në rrezik reputacionin e tyre për të amortizuar deklaratat e pavënda të presidentit. Në një intervistë për CNN, Birx tha se ajo nuk e kupton se po flitente ende për këtë gjë. Unë ja sqarova dhe ai e kuptoi që kjo metodë nuk mund të përdorej si trajtim. Nuk e kuptoi pse ende kjo përbën lajm. Ne po humbasim fokusin e vërtet të situatës, që si qytetar amerikan ne duhet të mbrojmë njëri tjetrin, tha Birx. Ditët e fundit, administrata Trump është vënë në qendër të kritikave për numrin e ulët të testeve që kryen aktualisht, por edhe për numrin e ulët të testeve të kryera në nisje të pandemisë, çka pengoi përpjekjet e qeverisë për të parandaluar atë. Dështimet e ngjashme tani kërcënojnë shpresat e vendit për të rikthyer në jetë normale, shkruan CNN.